Okej. Tre garuesit duhet të luajnë në lojë, tri raunde, secili raund i ka nga një minut, cilë do t'jenë ata të partë që do ta luajnë këtë garë. Agroni, Agroni dhe Majki. Një minut kohë, ndërsa çdo raund i ka nga 5 pikë. Përqendrim, rrini, okej, atë te porta, e pritni countdownin, si fillon start, filloni lojën. Loja po fillon. Po. Për 5, 4, 3, 2, 1. Filloni. Loja starton. Gjithçka është gati pra ka filluar minuta e parë, raundi i parë është Agroni dhe Majku që janë duke luftuar në këtë raund të parë. Goli i parë për ekipin e Bayernit. Do ta bëj mes. Po. Do ta bëj. Fillon, fillon, fillon. Fillon bre. Shohim a do të ketë barazim nga hip hopu. Vazhdon të mbetet rezultati 1-0. Shumë afër barazimit Majku, po nuk ka barazim. 30 sekondat e fundit. Xhep goni. Shohim gjuan, Majku nuk ka barazim edhe më tej. 1-0 mbetet rezultati edhe më tej për ekipin e Bayernit. Nuk ka barazim nga Majku, vazhdon të mbizotërojë Agroni. 10 sekondat e fundit. 8, 7, 6. 1-0 pra pikët e para për ekipin e Bayernit. Agroni, Ganja dhe Meta. Tani Meta ka radhën, raundin e dytë. Ajde, Met. Meta dhe Fisi. Ta shku të u për në kërë. Hajde! Ktheuni, ktheuni te porta, te porta, te porta, ktheuni. Prit e Loja po countdownin. fillon. Për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Nisur ky round edhe për Metën dhe Fisin që shënon me njëherë. 1-0 për Fisin. Shohim Meta çfarë do të bëj. A ka marrë ndonjë mësim nga futbollistat e Valis? E, nuk arrin po! Arrin të barazoj Meta, ta kthejmë portën në vend të vetin. Vazhdoni, vazhdoni. 37 sekonda. 1-1 rezultati, presioni Metës. 30 sekondat e fundit, 1-1 ka mbetur. Meta e ka topin. Një parabol i tij mirë, po nuk ka gol. Strategji fenomenale nga Meta. Tani tenton me spunta mirë, po edhe këtë herë nuk arrin. 12 sekonda të në fund. 9, 8, 7, 6, 5. Shohim se çfarë do të bëj Fisi, duhet të gjuaj. Nuk ka gol, 1-1 është rezultati. 1-1 rezultati. Të shohim se çfarë do të ndodhë në raundin e tretë tani. Tani Ganja dhe Kida. Ta shohim tani edhe raundin e tretë, Ganja dhe Kida. Kid! Loja po fillon. Po? Për Publiku 5, për 4, 3, 2, 1. Loja Ka starton. filluar koha. Vazhdo, Shohim. vazhdo, Gane, vazhdo, vazhdo. Vazhdoni, vazhdoni, nuk del topi këtu jashtë. Shohim kur do të shënoj këtu. Ganja me presion, kalojnë 10 sekonda, ktheni topin në fushë. Nëse kit, nëse. Nuk ka gol apo po? Arrin të shënoj Ganja. Vazhdo, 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 shpejt, shpejt. 40 sekonda dhe në fund, vazhdoni. Ganja depërton dhe shënon. 2-0. 30 sekonda kanë mbetur për Kidën që ta barazoj rezultatin. 3-0. Vazhdo, vazhdo. Vazhdojmë sërish edhe me topin e katërt tani. 3-0 për Ganën, 20 sekonda të në fund. A do të arritë të depërtoj sërish Ganja apo jo? Nuk ka gol këtë herë, Kida. Diçka nuk është e interesuar. 10 sekonda, shënon një herë Ganja, 4-0. Dhe fitore e Ganës, Hajde kit, hajde kit, hajde kit. 4-0. Pas ka lirë dikon para se me konë këtore. Pas ma herët. Pas ka ushtru. Ganja, fenomenal. Trofi në okej. Ma nxirë gishtin, më ka rrokë. O, brave? Meda e lëndoj pak gishtin. Me rëndësi fitorja, me rëndësi fitorja. Me rëndësi është fitorja. Sa pikë jemi? Ta shohim edhe rezultatin. 15 me 5 është për Bayern. Dy raundet i fitoi Bayerni, ndërsa një raund det rezultati i barabartë, kështu që i ndajmë pikët të dyjat nga 5 pikë.